është vetëm 23 vjeç dhe aspiron regjizurën, jo ata të Akademisë Arteve, por të formacionit Kuqezi, rolin vendimtar në ekipin e kombëtares shqiptare. Provimin e parë ka kaluar para 4 ditësh me notën maksimale të dhënë nga një profesor i rrept si Hans Peter Briegel. Bëhet fjalë për fantazistin Blendi Shkëmbi, korçarin e Rijekës në kampionatin kroat të futbollit. Fillimet e tij si futbollist janë të lidhura ngushtë me Skënderbeun e Korçës. Më pas kalon te Teuta e Durrësit dhe më vonë në klubin e Rijekës. Është aktivizuar me zinxhirin e ekipeve kombëtare që nga formacioni 9-16 vjeçë deri me ekipin e Shpresave, ku sezonin e kaluar ka qenë mjaft frytëdhënës. Briegel e ka thritur për herë të parë me ekipin kombëtar në turneun e Norqas në Itali, por ruan ende nostalgjin për qytetin ku u rrit dhe dëshiron që me aktivizimin në kombëtare të jetë në gjurmët e një legjende të futbollit shqiptar dhe të portës së kombëtares. Ndjehemi kënaqur, domethënë, si qytetar korçar mbahet qefi, domethënë, pas profesor Jani Kaçt, domethënë, ekipi kombëtar gjen një korçar tjetër. Mendoj të vazhdojnë në rrugën e profesor Jani Kaçt.